Jo thjesht me qeverinë, po janë palë me krimin, me këtë që bëjnë. Janë palë me krimin, turp t'ju vinë. Qili ka diçka, po? Ju akuzoni për turp disa njerëz të lirë që kanë një qëndrim caktuar dhe ndoshta qeveria do të akuzoj për turp ata intelektual, shkrimtar, gazetar që vinë në çadrën tuaj. Kjo është në opinion e palësh, po unë kisha një çështje zoti Si ka Basha. turp bashkosh me opozitën, ore. Si që ka turp bashkosh me protestën e qytetarëve. Në një shoqëri demokratike, Ku ka njëri që e beson këtë? në një qeveri, në një shoqëri demokratike, përveç atyre që kanë zgjedhur të bëjnë avokatinë e qeverisë apo që jetojnë me llokmat e qeverisë, në kurriz qytetarëve, Zoti në kurriz Basha, studentëve, në një shoqëri Askush demokratike, tjetër nuk ta beson këtë. në një shoqëri demokratike, Intelektualët e vërtet të pakapur, të pashantazhuar dhe të pabler e kanë vendin këtu dhe këtu vinë ditë për ditë. Janë Të shumë të tjerët janë ata respektuar, që u ka zënë fytin buka janë korruptive shumë të e kësaj respektuar ata qeverie. që vinë, janë po aq të respektuar dhe ata që militojnë për një çështje tjetër ose çfarëdo lloj Ata që çështje. bëjnë anti-opozitën sepse majmen me parat e kësaj qeverie që në fakt janë parat e taksapaguesve Të shqiptar. kërkosh reformën e drejtësisë nuk është kundër opozitës. Gënjeshtër. Kisha një pyetje si zoti shërbëtori i Basha. qeverisë. Nuk po flet si njeri i lirë, po flet si shërbëtori i qeverisë. Ju lutem. Dhe media që ke vënë në shërbim të qeverisë. Dhe vjen shumë keq, sepse ke hequr nga puna Alfred Lelën dhe shantazhon gazetarat që ke aty, shantazhon pedagogët që ke aty për të mbajtur linjën e qeverisë. Ti duhet të reflektosh thellë për këtë që po bën, sepse ke dalë tërësisht nga Henry Qili që unë kam njohur. Je bërë një oportunist. Da. Atëherë, Tani jemi në mikrofon këtu duket sikur po të bëj gjyq publik. Bukur, Po dhe gjyq publik duhet bërë nganjëherë. nuk ka si problem fare. Atëherë, mua më vjen shumë keq që Nuk dëgjoj asnjë fjalë. po. Po të vi keq ty, vjen shumë keq që të vjen keq ty, kohë ke të reflektosh. Po të përgjigjet, ju lutem të përgjigjet, bët një akuz, zoti Basha, të përgjigjet kolegu. Duhet vite keq kur kërcenove Romeo Gurakuqin, duhet vjen keq kur sillesh njësoj si ata me 4 klasë shkollë që i bëjmë presion gazetarëve për të bërë duan e qeverisë. Atëherë duhet të vinë të keq ty, jo tani. Edhe tani mirë është të të vi keq, po do të vi keq për atë që ke bërë, jo për atë që bërë. Mua më vjen Edhe keq një herë për- ta them. Kjo është një lëvizje e pakthim. Mua më Një vjen republikë e keq- re do lind dhe republika e re nuk ka vend as për oportunizëm, as për të pavërteta. Më vjen shumë Dhe keq padyshim, që të gënjejnë. kur flas për këtë, flas dhe për gjunat tona, edhe për mëkatet tona. Më vjen Por, shumë keq që ne të e gënjejnë, shohim vërtet zoti në sy. Basha. Pranojmë gabimet Dhe që në kemi qoftë të bërë gënjejnë dhe në jemi të mënyrë kaq të vendosur që lehtë. të ecim me qytetarët drejt një Shqipëri e tre, drejt një Republike e tre, ku nuk mund të ketë kompromis me vlerat elementare, siç Zoti është liria Basha, shprehjes. mua më Nuk vjen mund shumë të ketë keq që- kompromis me largimin e gazetarëve, Zoti sepse Basha, refuzojnë të mua bëjnë më vjen shërbimin shumë ndaj keq, qeverisë. mua vjen keq shumë keq që ju gënjejnë kaq lehtë dhe në kjo nuk është as pak premtuese për vetit tuaja si kryeministri i ardhshëm. Prandaj keni Nuk kohë gënjej unë, Henry, që të jo. përgatiteni E ti si shumë mirë ti se kush gënjen. kryeministri i ardhshëm, urime Nese, për se këtë nuk javë kemi- të parë nuk si ka lideri i nevojë ta opozitës. personalizojmë. Fenomeni është i përhapur në gënjejnë- media, të nga gënjejnë media do shumë të thjesht. përfitojnë nga Republika e Re, do të reformohet je nga i Republika e Re, papërgatitur do të jetë gënjerë pjesë e shumë Republikës thjesht. së Re, sepse përndryshe si dy betet sqarime- vetëse të veta dy zgjesohen. sqarime. Por dërimin tim më të madh për gazetarët me integritet, për analistët me integritet, për gjithë punonjësit Zoti e medias Basha, me integritet. kryetari i opozitës dhe ju është- pëlqirje, mos u dëshpëroni, Zoti Basha. ndryshimi po vjen edhe për ju. Zoti Basha, kryetari i opozitës është potencialisht kryeministri i ardhshëm dhe ai ka aq fuqi t'ju bëj presion. Zotin Qili se nuk ka marrë Tërhiqi ato presione me fenomenin. edhe Qofse nuk keni pyetje gënjeshtra, tjetër, sepse asgjë nga ato nuk është e vërtet. Jam në qëndrimin tim të lirë siç jam i njohur Të mos- vazhdimisht. Je i papërgatitur, Të mos e duhet kthejmë në një vazhdosh debat gjatë personal, ju lutem. nuk ka Duhet të nevojë të vazhdosh justifikohesh gjatë fare. përgatitesh si kryetari i Të opozitës. garantoj që nuk ka nevojë të Na justifikohesh fare. intereson të gjithëve një kryetar opozite që trajnohet dhe përgatitet gjatë. Reforma re do të mbështes institucionet publike të arsimit lart. Kjo është një Institucionet tezë, private të arsimit lart do të kenë të gjithë lirinë për të konkuruar. kjo me është një dignitet, tezë puniste por nga nuk do ata të që e kenë ke marrë. mundësi të përfitojnë në kurriz të studentëve Ti mos e të cilët kemi detyrohen të personale. Ti e paguajnë ke tarifa mbushur- të majme në institucionet private Kjo të është një arsimit tezë lart, puniste, sepse ti e ke mbushur- është prapa kësaj godine janë Ti e dy ke detyrë të mbushur universitetet programin me publike. teza